Parlamenti i Macedonisë së Veriut ka shkarkuar dy ministra të qeverisë teknike nga radhët e Aleancës për shqiptarët, pasi kishin mbështetur propozimin e kësaj partie që në zgjedhjet e majit i bashkoheshin bllokut opozitar shqiptar, Lidhja Europiane për ndryshim, shkarkimi i ministrit të shëndetësisë Fatmir Mexhiti dhe i ministrit të administratës dhe shoqërisë informatike Azira Aliu ka rezultuar me tensione dhe politika të shumta mes partive në pushtet dhe opozitës. Kryeministri teknik Talat Xhaferi ka thënë se nuk ka vëretje për punën dhe profesionalizmin e ministrave me Gjiti dhe Aliu, por pas bashkimit të tyre, Marben Taravarin duhet të largohen, pasi në qeveri nuk mund të jenë dy subjekte opozitare. Qeveria teknike që ka mandat një qindit për organizimin dhe mbarvajtjen e zgjedeve të ardhshme parlamentare, ka në përbërjen e saj edhe opozitën Macedonese, të u dhe hequr nga vëmëra o dëpëmën Ministri i shkarkuar Fatmir me akuzoi partitë në pushtet se shkarkimi i tij është iniciuar për interesa politike dhe se pas kësaj, sipas tij, qëndron Partia Bashkimi Demokratik për Integrim. Shkarkimi i ministrave vjen 10 ditë pas formimit të qeverisë teknike më 28 janar. Në vend të tyre të hënën më 12 shkurt, pritet të emërohen Ilir Demiri si ministri i shëndetësisë dhe Naim Bajrami si ministri i administratës dhe shoqërisë informatike.